njëri, do të kemi një brend, thotë ne me shokë të mi. Për momentin është duke u shfaqur një lëvizje shiite e cila thret në shiizëm. Shokë të mi shpesh herë thonë ta kapim dhe ta rafim personin i cili bën thirrje. Si mendon se këtë na ballafaqimi me gjitha doktrinat e gabuara sektare nuk është domethënë ballafaqimi fizik. Zakonisht e kam përdorur shpesh herë në emisione të ndryshme, dhuna është argument i atij që s'ka argument. Muslimanët e vërtet, janë ata që me të gjitha fenomenet negative dhe sektet e ndryshme dhe doktrinat sektare, ballafaqohet me fakte dhe argumente. Zakonisht të njerës, janë njerës që nuk shkojnë asë në gjamija, asë nuk rinë me Allah, asë nuk marrin dijen për tyre, thjesht janë fetar, kanë fanatizëm, por nuk kanë dituri. Edhe mendojnë se vetëm me ballafaqim fizik te kalon situatën. Nuk është e vërtetë. Por kundazë është gabim. Fetarisht është e papëlqyer, e kundështuar, e refuzuar dhe dëmi i asaj është shumë më i madh se dobi. Andaj Allah i madhëshëm na mëson neve këtë njerëzve të drejtohemi dhe të thrasim me urtësi, thirrjen në fenë Zotit me urtësi. Dhe këshilla të mira dhe po lëvizohet me atë në formën më të mirë. Andaj kjo është edukata që neve na mëson Kur'ani dhe kjo është shembulli që na ka dhënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Andaj ndaj të gjithë atyre që e provokonin, e ofendonin, në çmimin e nuk e përdor kë dhunën, për kujt mazi do thotë jep kë mundësi të pendimit dhe kthimit të tyre në fenë Allah. Andaj na lutemi për të gjithë ata që devijojnë nga kuptimi që ndoshi vesh që Allahu te i dhe Zoti u dhon, nëse nuk i u dhon Allahu të ruan musliman nga sherrri dhe kurthet e tyre. Dhe normalisht është doktrinë sektare e rrezikshme që rreziku i saj shihet është anë mban globit botënor, sidomos lindjen e mesme, ku ata domthonë janë të parët të cilët janë të gatshëm të bëjnë masakra të mëdha kundrejt muslimanëve sionit konkretisht në këtë rast dhe rreziku i tyre është permanent dhe është i madh dhe duhet me që musliman vigjilent që të jenë të vëmendshëm të kujdesshëm domthonë që mos t'ia çelin derën kësaj sëmundje dhe kësaj doktrine sektare sepse pasojat do të jenë të dëmshme për të gjithë na edhe si musliman po edhe si qytetarët e këtyre vendeve në përgjithësi.